Përshëndetje, kam një falënderim special për gjithë këta që më sulmojnë sot me rastin e arrestimit të Gysa Gasit. Faleminderit shumë që kur unë luftoja tek pull, ju më mbështetët, dolët kur protestoja, më mbështetët për të përgatisja dosjen, kur më kërcënun familjen 6 herë ishit aty me mua, kur më vut GPS ishit aty me mua, kështu që faleminderit shumë. Ndërsa për Gysin, inshallah, e kanë fut aty te qelia ime, edhe te njëra nga ato dritat përballë qelis, ke një përgjus edhe një kamera, e inshallah nuk t'i kanë la ato kllufët e jastikëve edhe batanijat që të flesh njësoj si që kemi flet ne që gjujtë me vezë. Edhe inshallah nuk ta fikin kondicionerin natën që të ftohesh edhe ti, si që ftofa unë edhe akoma s'ka dalë ajo ftoje. Ndërsa për ju të tjerët, shihemi sot te vendi si çdo ditë në orën 7 edhe sot edhe më shumë.